Do të ishte një praktikë e re dhe praktikë e mirë që të bëhet diçka ndryshe, jo si kur ka ndodhur deri më tani dhe sidomos jo ajo çfarë po kërkohet që të bëhet tani, që presidenti i ardhshëm të përcaktohet nga një marrëveshje që faktikisht nuk ka kurfar lidhje me presidencën. Pra qytetarët kur kanë dhënë votën dhe kur dolën fitus këto dy parti të cilat dolën, nuk kanë kurfar mandati, as detyra, as përgjegjësi, çfarë do natyre që të mirën vesh për presidentin. Është ofendim për institucionet tona, është ofendim për elektoratin, është ofendim të shtrohet problemi ashtu si kundër është thënë se duhet ta zgjedhim, të merremi vesh për presidentin, tani se përndryshe do të na vijë një zarf tjetër ku do të shkruhet emri një presidenti të ri. Jo, nuk është e thonon që të jetë kështu, prandaj konsideroj që është e tepërt tani forcat fituese politike të merren vesh për diçka të kësaj natyre aq më shumë, kur shihet se kjo përpjekje për të marrë vesh ka krijuar mos marrëveshje e cila në vërtet po e pengon edhe krijimin e qeverisë. Nuk duhen shumë procedura, edhe pse duhet ndryshimi kushtetutës, duhet një ligj për presidencën, se si do të shkoj vërtet zgjedhjen e presidentit, duhet të involvohet edhe gjykata kushtetuese, por të gjitha këto nuk janë të pamundura dhe shumë është më e ndershme që të hyhet kësaj procedure tani dhe që në të ardhmen e afër të ipet mundësia qytetarit të Kosovës që ta zgjedh vet presidentin e Kosovës. Tash duhet të shikohen edhe modalitetet e zgjidhjes së presidentit, sepse nëse dëshirojmë që presidenti të zgjidhet nga populli, atëherë ne do të duhet që të bënim një reformë të thellë zgjedhore, diçka që është duke kërkuar tash sa vite, mirë po edhe me mënyrën se si zgjidhet presidenti aktualisht, ne mund të garantojmë që të kemi një president i cili do të kënaqë të paktën një numër më të madh të subjekteve politike dhe qytetarëve, duke arritur në emra konsensual dhe në emra të cilët do të ishin të pranueshëm për shumicën e spektrit politik po dhe qytetarëve të vendit. Faktikisht presidenti është figurë e unitetit popullor dhe politik të vendit dhe si i tillë në asnjë rrethon nuk do duhej të ishte pjesë e pazareve politike. Presidenti duhet të përfaqësojë interesat e gjithë qytetarëve edhe gjitha subjekteve politike dhe duhet të ndryshohet trendi se presidenti me çdo kush duhet të jetë politik ose me prapavi politike. LDK dhe vetëvendosje duhet të fokusohen që të kenë një program të mirë fill qeverisës dhe të dakordohen për mënyrën se si do qeverisin me vendin, e presidenti në asnjë rrethon nuk duhet të bëhet pengesë për të arritur koalicionin apo të bëhet pjesë e pazareve politike siç ka tendencë për një gjë të tillë.